u skontua për faktin e vetëm se shtatë krafti zarfe nuk praktikon. Është një kompani lider në vendin e vetë Norvegji, e cila u përmbahet rregullave më serioze të transparencës dhe të funksionimit. Por Shqipëria ka platformat e erës ndër më të fuqishmet në Europë. Ka një atlas erash, kush e di sa vite, i cili dëshmon se Karaburuni është një nga platformat e erës më të fuqishme. Por platformë fuqishme e erës është Gryka e Tepelenës. Është Rafshnalta e Pukës. Janë me 10 zonat tjera, të cilat u studiuan, por patën një tërheqje sepse u tërhoq Bashkimi Europian në një farë mënyrë nga subvencionimi i energjisë gri. Kurse sot, kurse vitet më vonë, ato u bën përsëri aktuale, të vlefshme, të dobishme për investime. Atën të studiuara, parqe gjigande erërash, të cilat shtrihen nga kodra, nga mbigomësiqja e Pukës gjithë afër Kuksit. Projekte të studiuara vite e vite nga kompani. Unë nuk them se ato kompani do mund të ti dilin zot për sëri ati projekti, pa ato kompani mund të ashtisin atë projekt kompanive tjera. Shqipëria ka detin dhe tokën të studiuar për erën. Por, asgjë nuk ka lvizur. Shqipëria ka potencialin më të madhë energjetik se çdo vend tjetër. Pas fillimit të gazsjellësit tap. Gazsjellësi përbën projektin më të madh të viteve në Europë. Qëndrimi i tyre ndaj gazsjellësit ka qenë fund e krye korruptiv, jo në raport me gazsjellësin, por në raport me klientelin e gazit në Shqipëri. Kontrata e votuar në parlament dhe e publikuar në fetorën zyrtare në vitin 2013, ka përcaktime të qarta ligjore, është ligjë, në përputhje me të cilat konsorciumi i ndërtimit është i detyruar të lërë dalje në seman për Shqipërinë. Dhe jo vetëm për Shqipërinë. Jo vetëm për Shqipërinë. Për Shqipërinë po e po, por dhe për rajonin. Dhe pikrisht këtu që në fakti se Shqipëria bëhet një vend nevralgjik për furnizimin e Europës me gaz. Parashikimi i qartë ka qenë se rajoni gazin do ta mirëte nga tapi, ndaj dhe Europa parashikoi ndërtimin e gazsjellësit të Adriatiko-Jonian pa gaz, pa burim gazi. Burimi kryesor i tij do ishte tapi. Çfarë ndodhi ta? Si u sollën këta me tapin? Plus, më fani, të theksoj një gjë tjetër shumë të rëndësishme për rolin e Shqipërisë. Shqipëria në këtë gazsjellës ka fatin tjetë dhe tjetë vendi i depozitave në nërmët më dhatë në Europë të gazit. Është parashikuar
qartësisht